Përshëndetje miq të Top Channel, ka filluar Top Talk për ditën e sotme. Në fakt, sot do të flasim për një sintezë përgjithshme politike për vitin politik që po mbyllim, dhe në studio kam ftuar gazetarin dhe kryeredaktorin e Gazetës Shqiptare Erl Murati, një prej gazetarëve me eksperiencë që njeh terrenin politik në Shqipëri. Faleminderit Erl që je në Top Talk. Përshëndetje, kënaqësi. Do doja fillimisht të merrja një opinion si ishte ky vit politik për mazhorancën. Ishte një vit, po themi, trazuar politik, ku mazhoranca po dhe skena politike në përgjithësi është të rënditur nga përquaj skandalet një pasgjashme. Kujtoj këtu rastin e largimit pra dorëheqjes të ministrit brendshëm, i cili u parapri me një skandal të anuncuar, pra të lajmëruar nga Partia Demokratike. Lajmi mirë... Në fakt, ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj, që mos kemi... Patjetër, po, sepse kemi të dytin... Disa të tjerë, po, në fakt. Dhe urojmë mos kemi në kohën vazhdim. Një lajm mirë për mazhorancën ishte rekomandimi i Komisionit Evropian për hapjen e negociatave me Shqipërinë, që në fakt nuk u shoqërua me ratifikimin të këtij rekomandimi nga ana e Këshillit Evropian. Por ky, që unë po e veçoj, dhe ecja përpara deri diku reformës së drejtësi, janë ato pak lajme të mira për mazhorancën dhe për politikën shqiptare në tërësi. Ka qenë një vit i trazuar, i cili ne pam që u konkludua, u përfundua me një protestë masive të studentëve, por ndërkohë vazhdon të jetë e trazuar skena, sepse ka protesta që zhvillohen në për disa rrethe të vendit, janë protestat e banorëve të zonës Astiri që quhet. Pra ishte një vit i trazuar politik për mazhorancën, por nga ana tjetër nuk është se patëm në një, po themi, një shpërthim të madh që ta diferencoj këtë vit nga vitet e tjera. Unë parashikoj që viti i ardhshëm, që është një vit elektoral, do të jetë akoma më i trazuar jo vetëm për mazhorancën, por si skemë politike në përgjithësi. Po opozita si është parë në këtë vështrimin politik me gjithë aktivitetin e saj, me produktivitetin e saj, sepse është në pritje dhe gjithë gabimet e mazhorancës ajo do t'i shfrytëzojë? Ju e tha drejt, opozita është në pritje dhe nëse ka një pikë dobët, po themi kjo opozita është që qëndron gjithmonë në pritje dhe unë besoj që nuk ka arritur ta kapitalizojë këtë pakënaqësi popullore që u vure gjatë muajve të fundit të këtij viti. Opozita ka qëndruar në pritje, ka bojkotuar punimet e kuvendit për një kohë mjaft gjatë dhe u rikthye aty pa dhënë një argument bindës pse u rikthye. Është fikse ashtu siç thatë ju, opozita është në pritje, aksioni i saj politik ka qenë deri diku i zbet, madje nga një pjesë, po themi, e opinionit publik të painteresuarve, pra atyre njerëzve që nuk janë partjak, pra. Është parë me skepticizëm dhe fatkeqësisht shihet ende me mosbesim. Nuk e di nëse ky mosbesim vjen, po themi, nga një lloj apatie, frike ose mungese të reagimit të madh qytetar. Kjo do verifikohet edhe kjo do verifikohet vitin e ardhshëm, pra në vitin 2019, që do jetë një lloj testi për të dy palët. Po opozita ka denoncuar goxha nga problemet e qeverisjes, por ndërkohë do doja të të pyesja në atë lloj indikacioni që ti ke në raport me publikun, me atmosferën politike në përgjithësi, ai ka rritur kredencialet e saj opozita? Shiko, unë besoj që situata e opozitës një vit më parë ose 2 vite më parë ishte aq keq, pra opozita ishte aq dobët, sa besoj që këtë vit, po themi, është në rritje. Pra në vitin që punojmë pas, në vitin 2019, edhe për atë që ju thatë, sepse opozita ka denoncuar disa skandale të cilat më pas kanë rezultuar të vërteta ose minimalisht pjesërisht vërteta dhe kanë pasur pasoja për mazhorancën. Pra mund të themi që një pjesë e aksionit saj politik ka qelluar në shenjë, pra ka arritur ta dëmtojë mazhorancën. Se sa kjo do reflektohet në zgjedhjet e ardhshme, kjo mbetet për të verifikuar, por është e vërtetë që ka një lloj, po themi, rritje të aksionit politik të opozitës në denoncimin e skandaleve të qeverisë. Dhe ajo që më së shumti dëmtoi, po themi, në një farë mënyrë kredon politike të mazhorancës ishte protesta dhe shuplaka që kryeministri e quan të studentëve, të cilët kanë ndërprer përkohësisht protestën pasi kanë thënë se do të rikthehen në protestë në ditët e para të janarit. Tani pyetja është që kryeministri doli me disa propozime konkrete për zgjidhjen e pikave dhe kërkesave studentëve dje. A është i besueshëm kryeministri kur sot në fakt studentët thanë që jo, ne nuk i besojmë këto vendime të Këshillit Ministrave, sepse presim gjëra konkrete, pra jo gjëra të shkruara dhe thjesht të thëna? Protesta e studentëve, Denis, ishte ndër gjërat më të bukura, ndër 3 aksionet më të bukura që kanë ndodhur gjatë vitit kaluar, jo sepse ajo ishte masive, jo sepse bëhet nga të rinjt,
por ne pam që për herë të parë populli flet me gojen e vetë, si thua, flet vetë. Ne kemi parë gjatë 27 viteve të pluralizmit shqiptar, të gjitha partitë politike flasin në emër të popullit. Gjithmonë, edhe qeveritë që ndrohen, edhe opozitat flasin gjithmonë populli, flasin në emër të popullit. Ky është një nga të paktat raste ku populli flet vetë, pra nuk ka nevojë për zëra indirekt për të përçuar mesazhin, po del vetë në rrugë. Nga ana tjetër, kryeministri Rama ka deklaruar që protesta e studentëve ishte një shuplak për qeverinë dhe një grusht për opozitën. Unë në fakt mendoj që është e kundërta, që ishte një grusht për qeverinë dhe shuplak për opozitën. Pra, është e dukshme që studentët tentojnë të mbajnë një lloj distance nga partitë politike, edhe nga opozita sigurisht, por mendoj që grushti kryesor, mesazhi kryesor është për qeverinë. Pra po thoni që është një reflektimi mosbesimit në tërësi të politikës? Pjesërisht është dhe kjo, por protesta ka qenë poshtë Ministrisë Arsimit dhe poshtë Kryeministrisë. Pra grushti është për qeveri, nuk është për opozitën. Nuk ka qenë poshtë zyrës së Lulzim Bashës, as poshtë zyrës së Monika Kurremadhit. Fakti që studentët kanë dalë dhe besoj që do vazhdojnë dalin edhe vitin e ardhshëm përpara kryeministrisë, besoj që kjo është një sinjal mjaft i qartë dhe besoj që qeveria ka ndjerë tronditjen. Unë kujtoj që ditët e para kryeministri Rama i ka ironizuar ose i ka demonizuar këta studentë, i ka tallur, i ka quajtur ngelës, etj, nuk po bëj këtu historikun e protestës sepse është i ditur, dhe pam që ai dje mori 11 vendime në qeveri, pra nuk kemi në fazën e negociatave, por mori një vendim i rëndësishëm, siç është vendimi për përgjithësimin e tarifave, mbetet tani topi është në fushën e studentëve. Studentët kanë paralemuar që do ta vazhdojnë protestën dhe faktikisht unë parashikoj ta vazhdojmë. Pse? Kjo nuk është thjesht një protestë sepse tarifat janë të larta. Nuk është thjesht një protestë sepse ka mungesë transparence financimi në universitet etj. Problemi në këtë vend është varfëria. Pra shikon një background tjetër tek protesta e studentëve. Situata sociale, kjo ndarje klasash e madhe që është Shqipëri, ky thellim hendeku midis klasës pasur që është minorancë dhe pjesës tjetër që është e varfër, pra shuarja e shtresës mesme, në fundit ta studentë janë djemë dhe vajzat të dikujt, pra kanë prindër, kanë gjyshër, kanë vëllezër dhe motra, dhe shohin që jetojnë në një situatë ekonomike. Pra është indikacion i aktualitetit. Dhe kjo është arsye pse unë mendoj që protesta e studentëve do të vazhdojë. Do të vazhdojë dhe nëse vazhdon, sigurisht duhet të ketë disa kërkesa të tjera atëherë. Dhe njëra prej kërkesave duhet adresohet në raport me qeverisin. Shiko, po të lexosh kërkesat e studentëve, disa për tyre mund të jenë dedikuar dhe të paralizueshme, si thua, me shkopin magjik, 5% e buxhetit për arsimin. Konviktet që duhet bëhen menjëherë? Janë pra kërkesa të paralizueshme menjëherë. Por unë besoj që edhe sikur sot dali kryeministri pra në këtë vend, kemi arritur në këtë pikë, që unë besoj që edhe po dali kryeministri sot dhe thotë që arsimi do jetë krejt falas, jo për gjysmim tarifet, por nuk do ketë asnjë tarif, unë besoj se protesta do vazhdojë. Pse? Se unë e shoh këtë protestë si sinjal, si shfryrje të frustrimit që ekziston në shoqëri. Pra nuk e shoh më shumë si një problem teknik administrativ, por është shumë i qartë, vetëm do doja të të pyesja, po si shpjegohet që kryeministri thotë unë ngjan si autoironi, unë nuk do ta lejoj protestën që të shuhet edhe nëse ajo shuhet. Pra ka një lloj gjuhe të çuditshme në kontekstin politik të kryeministrit, apo e sheh ai vërtet realitetin, apo është aq shumë i sigurt sa që nuk mund t'i cënohet mënyra dhe qeverisja pasi mendon që votat janë aty? Shiko, ai ngjan pak me atë njeriu që ecën i vetëm natën në pyll dhe vërtet dhe këndon për t'i larguar frikën vetes. Pra besoj që situata është më serioze nga që tenton ta paraqesë kryeministri. Sigurisht ne kemi parë që edhe në krizat tjera të mëhershme ai tenton ta shuajë atë me batuta. Për shembull, ai ka prezantuar eksponent Partisë Socialiste në zgjedhjet vendore që kanë qenë me background kriminal dhe është tallur mbi të. Ka thënë ja ku e keni kriminalin tuaj etj. Pra politika nëpërmjet batutave nuk është gjë e re për kryeministrin, kështu që edhe kjo që domethënë mënyra se si ai u shpreh për protestën dje që unë nuk do ta lë të shuhet, unë do ta udhëheq, do ta kap, do ta drejtoj atë tha. Madje kjo është mbetet në kuadrin e batutave, por nuk besoj që zgjidh asgjë, dhe mund të jetë marketing politik i çastit, po në kohën që ai në janar do ketë poshtë zyrës së tij përsëri trupën e studentëve, nuk besoj që një batutë do të mjaftojë për t'i çuar këta studentë në shtëpi. Dhe në fakt nesër mbledhet Asambleja e Partisë Socialiste në fillim javë, u mblodh kryesia e Partisë Socialiste. A mendon se Rama do të retushojë qeverisjen, pra do të kemi ndryshime në kabinetin e tij qeveritar nga informacionet që ti mund kesh? Nga informacionet paraprake që kemi nesër në Asamblenë Socialiste do të fillohet një sikur proces. Unë besoj që zoti Rama nuk do t'i shkarkojë, nuk do t'i ndryshojë ministra deri javën e 3 të janarit vitit të ardhshëm, sepse atëherë nis parlamenti, ai nuk mund t'i shkarkojë tani ministrat, nuk mund t'i bëjë zëvendësimin, sepse ato duhet marrin dekretin e presidentit dhe duhet miratohen në parlament. Por ndërkohë parlamenti nis
në fund të muajit janar. Pra mund të kemi një parantezë ndryshimesh nesër? Unë besoj që ne nesër mund të kuptojmë cilat dikastere, po themi, do të ketë lëvizje dhe besoj që Ministria e Arsimit besoj që do të ndryshoj titullarin. Sistemi arsimor në këtë vend është i paralizuar, nuk zhvillohet në mësim në asnjë auditor, kështu që po të ishim në një vend normal i Bashkimit Evropian, ndoshta Lindita Nikola nuk ka përgjegjësi personale, por fakti që këtu arsimi universitar është i paralizuar, po të ishim në një vend normal, thash, Ministri i Arsimit ndjen përgjegjësinë morale politike dhe largohet vetë. Kush mund të ishin dikasteret që kanë çeduar ose që kanë patur më shumë probleme në raport me mënyrën se si kanë funksionuar sipas këndvështrimit tuaj, përveç arsimit që ju sapo përmendët? Atëherë, këtu duhet ndarë dy fusha. E para janë dikasteret që kanë pasur skandale gjatë këtij viti, dhe e dyta janë ato dikastere apo institucione që nuk kanë bërë asgjë. Ju e dini që ky vend ka një ministri për sipërmarrjen, pra Shqipëria, qeveria Rama ka një ministër për sipërmarrjen. Unë e bindur që shumë nga shikuesit tanë nuk e dinë kush është ky ministër. Jo për fati ndoshta, po për fat sepse sipërmarrja në këtë vend ka vështirësi të ecë përpara dhe ta zhvillojnë këtë vend bashkëpunim me qeverinë dhe faktorët e tjerë të zhvillimit. Besoj që ministrat që nuk duat tani të bëj orakullin të hipotetizoj, por dy dikasteret që muajt e fundit janë përfshirë nga skandalet është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe Ministria e Arsimit. Nuk e di nëse Rama do bëj kalkulimet e tij politike për t'i larguar titullarët apo do vendos të qëndroj fort, sepse ne kemi parë në dy rastet e dy ministrave të brendshëm që kemi parë, pa kohë më parë. Zoti Rama nuk ka ndërhyrë për t'i hequr ata më njëherë, sepse nuk ka dashur t'i jap credo politike opozitës. Unë mendoj që ka qenë lëvizje e gabuar. Mendoj që në çdo vend normal, nëse të plas një skandal, tipikisht për të distancuar nga ky skandal, ti duhet të largohesh. Pra pranimi i fajit nuk është një kompleks në vetvete. Mendoj që lëvizja e vonuar është lëvizje e gabuar. Nëse ka një skandal dhe një titullar institucioni është përgjegjës, qoftë edhe indirekt për këtë skandal, titullari duhet largohet. Për shkak të kufizimit kohës, do doja të merr edhe një opinion në lidhje me ligjin antishpifje. Unë kam lexuar draftet e qeverisë, për mua ligji është, këto drafte janë krejt antikushtetuese. Shpifja, duhet të qartësojmë diçka për opinionin publik, jo për kryeministrin ose për opozitën. Shpifja në këtë vend dënohet. Pra ka gazetar dënuar. Dënohet me ligj. Pra nuk është se mungon një ligj për të dënuar shpifjen. Tani këtu me këtë amendamentet që ka paraqitur qeveria, merret kontrolli nga AMA. Pra mbi portalet, pra qeveria në një farë mënyre, pavarësisht se AMA nuk është institucion direkt i qeverisë, por zgjidhet nga politika, pra është një institucion direkt i varur nga politika, sepse zgjidhet nga parlamenti, duhet marrë përsipër pra ky institucion të gjykojë nëse një lajm është i vërtetë apo është i pavërtetë dhe mund të arrijmë deri aty sa ky institucion të mbylli media, pra të mbylli portale. A do të qëndrojë ky ligj? Për mua, unë nuk besoj, kam mjaft reagim edhe nga përfaqësuesit e faktorit ndërkombëtar. Arbitër nuk është qeveria, nuk mund të jenë as institucionet që bëhen nga parlamenti. Arbitri në një vend normal demokratik është gjykata. Pra nëse ka një shpifje, dy palët, qeveria dhe gazetarët, pra qeveria dhe media, përballen në gjykatë, jo në komisionet e AMës. Faleminderit, Erl Murati ishte kryeredaktori i Gazetës Shqiptare që bëri me mua një sintezë të vitit politik. Këtu përfundon Top Talk për ditën e sotme. Bashkë, mirupafshim.